Ndërkohë duhet të ndalim edhe një herë tek gjykata kushtetuese, ndjekim pak diskutime që po zhvillohen atje. Përbën arsyetim ligjor apo arsye të nivelit kushtetues, po themi që të ngarkohen me penalitet subjektet të cilat mund ta kenë, të cilat po themi e kanë ushtruar në përputhje me ligjin veprimtarinë e tyre. Për shembull, se po e sjell si shembull e nderuar, pse po themi këto rekomandimet e FMN-s duhet marrë në mënyrë relative në kuptimin për t'i krahasuar me rastin specifik. FMN-ja ka thënë t'jeni edhe kujdesshëm me koncesionet. Shikoni, po themi, sepse borgji që kanë krijuar groba fiskale, që kanë krijuar koncesionet e tjere tjere, abuzimet, palishmërit e shumë rrallë. Po ne s'kemi parë në i mas, po themi, lidhur me koncesionet. Jo, besoj, po themi, që nëse jetojmë të gjithë në të shoqëri, i shohim që koncesionet kanë vazhduar të ekzistojnë ato që kanë qënë, janë shtuar të tjera, dhe një pjesë e konsiderushme me këtyre koncesioneve janë sot në nëhetim, po themi, nga struktura e posaçme antikorrupsion. Pra rekomandimet e FMN-s vijnë gjithmonë në kuadër për plotësuar ato gropa të ndryshme të cilat mund të jenë krijuar në buxhet për shkak të keq menaxhimit financiar që bën pushteti ekzekutiv. Një pyetje për dy shoqatat e kontabilistëve. Në shpjegimet, në kërkesën tuaj dhe shpjegimet drejtuar gjykatës, juve thoni që është e vërtet, pranoni faktin që në kategorinë të vetë punësuarve, raporti midis të vetë të shërbimeve profesionale me kategoritë e tjera është 54% me 46% që e parashtrojnë edhe subjektet e interesuara. Dhe thoni që kjo nuk ka asnjë problem, sipas jush, sepse kështu është edhe në ekonomitë moderne, ku ky raport është 30% me 70% dhe thoni përdorni fjalën siç dihet. Nga keni burimin e referencës këtu? Në fakt, për të përgjigjur, ne nuk e pretendojmë ne këtë, por i referohemi relacionit të propozuesve të ligjit, ku thotë që thonë dy gjëra në fakt. E para është deformuar tregu, pra thonë që është deformuar në raport me shërbimet, me ofertën e shërbimeve, dhe e dyta nxjerrin këtë shifër që ju thoni, dhe ne e marrim si kundër argument dhe themi që nuk mund të quhet deformimi tregut raporti 56 me 44. Pra nuk është argumenti jon, thjesht ne kundër përgjigjemi mbi argumentet e relacionit. Nëse do më lejoni dhe a mund të bëj një shtesë të pyetjes paraprake që ju bët? Po dijoni për këtë pyetje, po, se unë pra, kash referencën që ju thoni një ekonomi moderne, këtë raport e ka 30 me 70%. Atëre, në përgjithësi... Edhe thoni si ç'dihet. Po, në përgjithësi, edhe nga të dhënat ekonomike në Republikën e Shqipërisë, unë nuk i kam për momentin me vete, raporti midis shërbimit dhe tregtimit të mallrave është varion gjithmonë shkon drejt shërbimeve. Në Shqipëri është një ekonomi e cila në masë dërmuese mbështetet në ofruesit e shërbimit, sepse te ofruesit e shërbimit futet turizmi, bar, restorantet e tjere tjere. Pra, gjithë ekonomia jonë, dhe sigurisht propozuesit kanë duhet kënë statistika më të sakta, gjithë ekonomia jonë në masën dërmuese të saj mbështetet te ofruesit e shërbimit të ndryshëm. Ky është argumenti jonë me pak fjalë. Në lidhje me pyetjen para rendëse, në radhë parë duhet sqaruar që nuk ka asnjë direktivë Bashkimit Evropian që detyron apo që parashikon këtë që ligji ka parashikuar këtu në Shqipëri. Dhe kjo është absolute sepse thuash dhe propozuesit nuk kanë sjellë. Në lidhje me FMN-n, me propozimet e FMN-s, dy saktësime. FMN-ja si të gjithë organet këshilluese mbetet në këshilltarin e qeverisë. I takon propozuesve të ligjit dhe ligjvënëzve të gjithë mjetet e përshtatshme ligjore që të zbatojnë rekomandimet e FMN-s. Por, si kundër argument mund të sjellim, FMN-ja, ashtu dhe Banka Botërore, duke filluar nga viti 2015, kanë qënë kundër politikës fiskale dhe diferencimit midis personave fizik dhe të vetë punësu, dhe nivelit të tatimit, njëherë 5%, 225.000 lekë dhe pastaj heqes komplet. Pra, pyetja ime është, përse nuk u morën parasysh këto këshillat FMN-s në 2015-ën dhe 2019-ën dhe më mbrapa kur u hoqën, por pikërisht në këtë moment gjehet të merren parasysh këto këshilla, dhe për më tepër, FMN-ja nuk ka identifikuar dhe targetuar posaçërisht shërbimet profesionale, por thotë, ndryshimi i niveleve të taksimit në Shqipëri ka krijuar një deformim të tregut,
i tillë që qeveria ka humbur bazën tatimore, pra të ardhurat tatimore që duhet rregulluar. Nuk targeton as avokatët, as ekspertët kontabël dhe as kontabilistët e tjerë gjithë që janë. Pyetja fundit po për ju. Në kërkesën tuaj ju thoni që është cënuar parimi i rezervës ligjore, është cënuar përmbajtja e nenit 118 të kushtetutës, sepse vetë VKM-ja, që është miratuar nga këshilli i ministrave, i ka kaluar kompetencën drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, që të identifikoj rast pas rasti nëse një profesion përjashtohet, a përfshihet tek tatimi, apo hyn bën pjesë tek përjashtimi. Në vlerësimin tuaj, kjo kompetencë, ju thoni që kalimi kësaj kompetence bie ndesh me nenin 118.3 të kushtetutës, e cila parashikon që kur ligji delegon një kompetencë, autoriteti të cilit është deleguar kompetenca nuk mund ta delegojë tek një i tretë.